Jingle bell shining, jingle bell time. Babagjysh! Kush jeti, çfarë do? Babagjysh, unë jam Rudina. Hajde se do festojmë bashkë në Ora News. Kurën e kurës. Po pse? Jam lodhur, dua të pushoj. Babagjysh, po ti nuk pushon do tani në 31 dhjetor është dita jote. Babagjysh, Sonila Meqo të bind? Ja. Loriksana? Jo. Po kastrozizo dhe shumë të ftuar të tjerë këngëtar valta. Jo. That's the jingle bell rock.